Që s'merr vesh kryet, kthehu bo pjesa, Ku më kthy? Kthehu bo të shpjesa, Pa shka s'duhet ti, pa kështu unë, e di unë më e rrejnë ti. Merr vesh, e, pjesë, super atje të bën jasa. Kthehu bo se bën e Ti që dërën se pa shka s'duhet ti dërën, shtatë vena ta thej. Ku, ku, ajo shkon mal më, së Mund kërë qetë, ja janë jesjatë. Këj, o bjesh nga ma hile, mos na javë gjithë këtu, së së gruja këtu po më hërë, na the njerëzit që po lipi të po pasha Zoti po rrenë, se si ti, si Miradia, si Lulja rreni, nuk besoj se e bërës par vjetit. Se që aty dusjen e dijën e, Pa ne mo, unë keni gjithë mund rrejt. Po po më shti me hamër këtu dhe më zatet. Jesë mos më shërë dhe pri, pri për pare. Kë, kë, po qëra besë nuk është ky fare qypin, na nuk e kena qypin. Po se po që qypin një pja shkollë. E ku mund gjithë shkollë, oh, në në të në kanë, vallah, e jëm lënë. O Elif, Hej, qa nuk të kom rreh, se dy vjetë të rrehi që të të liftit të rrehi në shkollë. E bo më hërë. Ku? Ri për para po të thëmë zoni mos tani. Si le për ki mund gjitë, ka të dalë me kaj konë këse. Hajde. Jo, a besi s'po të merr vesh këtë, si janë gratë ato, si janë? Ua, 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 i qa të duhet se ti ke dallaveret me të bashkë i ki, e di unë. Ty bën nuk keni rrajt mua. Hec, hec. Qysh e ki këta kry në vend keq. Hec, hec, hec më së më shërdë. Pa, po së gruja të o beshu shku të djoli mëtrës të vet. Po, hec, Ma hec, mësë. rosh. Ku? Po s'po muj ma shpesa, vallo. Po, hec, se mund është Që të gëtë, që të të pësh, më kanë tho. Ha, au, pa, pa, zëtën qofë, mëre, pa konë gratë këtë. Au, pasha. Po, hec e rrenti. Ishalla të këpuhet në rëmë. Ha, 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 më rrinë bre. Ha. E, Miradi. Lule! Allah hes më sanat. Po tha të qysh, qa pa shku në vesh dhe kush paska. Shkru dhe shka së s'di në të e së s'di, farë, pa shkem në të. Po, thet, gjindemi në pushim. Miradije, sponsa. Atë thash më në 700 drejtshëm. Ska he? Që që gratë këtu, që sa dush që gruja ku e ka shkru këtë letrën, që ka shta për Sa stenës. zaro ka me shkru një letër që shtu, ha? Pse ka dha ju me rrejt në me shkru gruja, thë këtu, hajde Ti po. të mund është me shkru Allah kon, po nuk hahet. Se, Se, po zëte. Miradi që në derën. Po së këtu e bëja, që ju shkremen kë? E që kom hongët këtu edhe babi gare hak, hongë Po valla, që këtë foje ti ki. Po pse e bëja që? Që ke lo me shku? A ku më vese më gruja më ka kallzu ma ti. Bravo, A ma taj hile, zët, pa dhe bravo. që, të pim ka qaj se më ka therë kë thët. Qysh me me shku se di me 200 euro të mijat, me pare të mijat, a? A një të qa me bo dhe me të mija të shku, sa se që shku ka Qysh edhe me tua? Pa por të tua janë edhe të mija, qa pa me rretë syja të bëja që? Kur janë nise ti mi bo të mijat tuat? Qysh kur janë nise? E kësho pika i qaj o biq. A, a gërmozë mu ka thotë. Ku me pi qaj të po thu se janë këtë? Atje poshtë, atje poshtë ku po pin tonë kufeq. A pe pim kaj qaj? O dhe e si të thonë që të me të qaj, unë i kam marrë parët, janë shku në Svedi, ke me pi qaj. Mu ka tërë gëja janë këtu e fash Po pasha zoti, jo, po di ova ku na mi thonë, thash t'ju thonë vesh më sorë si kur. Me vesh më sorë si kur, po thot beqa. Ha, ha, nona ta nxjetë. Se vallahi s'ja u ka qitë që është besën për t'ja dho, se me lu me besën nuk ka. Ha, Dhe të njën tonë dhe t'ju kanë zëjë kur të vinë, që është ka thonë beqa. Kështë. Hajt. Eh. Hajde bes, hajde bes. Qysh hajde besë, pse s'më tha faleminderit se ta qela derën? Hajde, a besë. E në ka? Hajde, dola ta nxitë që e bo. Ka për qile vetë tash. Hajde, ris. Qile, që do jesha kretë, të bënëm hërë. A zëtë, kërqysh, këtë e shkluash. Këtë e shkluash. A besë. Kur ta qelë dikush derën, të respekton, do të me thonë faleminderit. Shë ke be kuash e ke bo këtë. Gjithë po konë kjo. Ku? Hajde në shpi. Jo, vallahi, po shkëm dhe tu e jeze. U? Tu e jeze. Po sa tu e jeze? Po pim ka e shajnë konak. Kjo me fi qajnë shëhe. Qa ko gore në e bes, pa te ama qele dhe në tha, do të të thonë faleminderit. Po veç burra aty atë qysh. Jo, jo, në ko burra, hajde. Ha? Hajde, shkëm, se mo ka të A hinë grotë aty më së më bëhër, më po kush me thonë. Po qysh që më mëradinin a konë qënë, herë moj, mone, ne. Se ty bërë mu për pijet një qaj. A ne, hajde. Hajde, besh, pri. Ma se. E, vallo. Apo himnana se ti. Apo himnana besh, apo jo, shta? Himnana se. Himnana. Thoj ka fëmijë. Shtyje, po the. Shtyje, besh, shtyje. Po, shtyje, po, më më shumë shtyje mu, po dere do të shtyje. Ka fëmijë, besh. Dere bëhet shtyje, jo A kishe ty, tha, ta ja, pyërë, Hë të pjenë qështë. Ka fëmijë. A t'ju fëlli? Këtë kujna me mi folë? Përhem. Ja, që t'jenë qështë tani zonë? Pa ju fëllë, rase në... A të fëlli, bjesh, pa, pa, zëtë. Pa, na të... U është fëllë një grup, pa, pa, është zetonja. Zetone? Pa, le me të fëlli, a, bjesh, pa, që se hike të rana. Ku? Hajde, rirë. Hajde, bjesh, jep, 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 dëkën ku duash. Që të pëqesetën? Ku po shkoj, apo, apo hypë ka në gjukë, shku gjukë aty? Në që aty pas ka pas jenë më ma. Ku gjukë që aty? Që po da ka si më ma, të që ka marrë dhe me shkoj me i po. Po. Oh, ka mirë besh. Në më dojnë a zatjet. Ma të ka ka mirë? Bëllë. Bëllë, bëllë të ka ka ojnë i post, për e ka ka mirë. Qa po homa, qa po pima? Allah, hajnë çaj, me maj çaj që të me një manë për. Ja do në ty me kësha pi çaj. A në hajta, vje kush me na veta? Vjen, vjen. A zhëllë rej dohet? Lohe, a si të na këshyrë kësh? Përshëndetje. Përshëndetje. Kush jemi? A zhëllë rej dohet? Mirë jena, gjallë jena, shnosh jena, rahat jena. Faleminderit. Ko e ti e ti? E Prishtinës jam. Që se ki emnin? Merita. Qa po të në beshe për vetë që Ashtë vetë mja gjeti vend për ka qike mirë. Për ajrë lohe në vëgel, pashuj e la hile. I në bjës që kam... Sa i gore po bëri. Pa sa garjet e dhe dhe po. Jo se jam të pisar, po pesë më në frume. Thot ka ka, të ka ka thot, kre. Po qaj? Si të maj qaj të mirë. Që t'ja tronë se tronë e pëndyes që ka jem të tash në vëgë, mu që të maj qaj me dëshë qërë në amen. Amen. Qashtë. A e kom të nërë këtu, a? Po, valluhe, na kur me mëradin e majmone në ren, në ren. Që tu? Që të ren, e kur të kum hiti, kum thëllë, besë ren. Se pas ta ditë në këtë farë vene më kështu? A, betë është, betë. Tu hajrjeze që të është, tu hajrjeze. Tu hajrjeze. Po, valloj, tu hajrjeze. Që shkruj ka që konak? Konak, po, tu hajrjeze. Konak tu hajrjeze. Po, tu e be. Jo, dhe shku me të në rusit farë vene ko kalues këtu. A po shoh sa pa shllakë bece, qa janë të... Që shkuj keni farë me shkum, që këshin shku me hongër e me pikës. Po, po, a jonë të a? Jo, është pa thamë kërë. A, po, na kena hongër supë, dhe Po, në më ratin. Edhe na kena hongër, kena kom supë në më ratin, që të supë, çfarë supe. Po, shë zëtë me puel. Hmm. Që sa mirë becë, që? A ke ditë që kam me shku e që ato që atë në Suedi? E kom ditë a qa thënë besë jo shku. Qysh, qa thënë me so por men t'i lënë me shku ashtu, me, me, na, me na rrejt, me mi morë porat. Pas kam folë me advokat, asic, a e lulli adret kishe, po të nimojën. E që shone më janë nolli me ratin me shku të djolli me të rëzë tu frimi, A që e nolë? Tu frimi. Uj, po është zëtë në ma hile. O, pa, Po mira zëtë të ko për zofi, mira i do të shtrëngëft këtë si Kjo masi po ke krunë djape, gjë këtë qike Po shumë zëtë, janë nuk i kena vetë në atë kohë tjetë, së marë vetë. Jo, pa të të si këni vetë. Po të në dhe ti se pe vetë gratë e hodhë këtë kohë tjetë, nësë pa na hekush të të. A tha si është? Si kështë, po shuj, po vëtkia ko naj, në djola, naj. Dhe tash njeri që s'pa qojt. Po, po, është naj djoli, shorë naj djoli, si shorë kjo? E, më mohe do katë. Ha. A pe veta o single, bre? E kohe to? Ha? E kohe po thu? Me veta o single, bre. A, me nëva se po thu, është që ati fa fshotet jeva, po he, nuk e di se s'me me vetë qikën se më vjen më rre. Çfarë shoj? Se një jam e jesë mu ka gjafar. Ma dhe në vjeshtëm. Një 500 shë këshan zirë sa të? Thua? 500. A, në, nëse po vesë është. Po shka tash? Thua? Pasha Zoti, që nuk i binë paret që aty. Lulja dhe Miradia që po thojë shku Suhedi. Ha, Suhedi të djallë. Vallo e t'ja rreti. Që Se ti këtë dallaveret bashkë, që që ki. Shuaj me shuaj. Ma së mështirë për ti, të se më më se veç për atë në Shuaj me, Se ti këtë dallaveret me të i ki. Pasha Zoti ja. Ha. A ke folë me të e, kur po vishin aty? Wallahi, halo, s'kom folë, se nuk po kesh Miradia rrjet. Lulja në dhe të më thire e rifë që shënë. Qa tha Lulja? Wallahi, thaj se të kallzojna kur të vina. Kallzojna kur të vina? Ua, bën se atë si telefonin me. Po jo, habitash. Ma unë që shtatë që drejtë, një çaj me përzizë dhe me thurë të bërë. Tani tha ta që të mshejër me pi çaj. U, mos e harpat, mos e harpat që të me këthy bardakun për të thënë, si qeropën ku të këthe kështu. Jo, bje sekret njerëzit janë të këshyre pa të Mos e harpat, të për syrin. Që kështu pihet qoj, jo, bjes më zëma. Pihet që ashtë qoj, të më ka zëmu që që të pihet qoj. Që të pihet qoj, që të më më një hiq. Sheket. Vetë që ka shfrit. She. Po që s'ja bëj që ashtu qojt me më një dyja jam Jakup, lëska në zanë që... Që, që... U, mi gërrive me, po zhurë. Eh, për marak, atë të bo fshnet e i morit qika ja. Që të harpot që është. Që ashtu gjithë këtë më këshyren. Kush, shyqyr që se din krejt që je jam ja. Se po zëtë, se di është edhe në një rast. Jo, mare, po kishin keshë gruja besë që shpepika qojnë. Po se ko go, e lë, besë e vret duam. Hajde, me dhe. Hajde, me dhe që ka se... Hajde, besë. Atje. Ma lëvesh pak, sa po do me i që atje në qësh. Po gjë që aty. Jepja, jepja, sa të thë. Allo, e, më ras. Kam morë mas. Në që që të se që të po pike dohonin, në ka bun por atje që hene ma kesh, pa pishin dohanë. Fteftë edhe këtë me këta dohana ke lëdhë shpjetën dohonë, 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 kës pa ta za thyme në të të Pa, pa të shti ty me pi, ti mas e pi, unë e pi. Mos shti të mija pi prishi, e tuat. Marjova mas ti o thova. Ku po shkan? Po që aty shuj, kam punë me kamarierin që aty. Si? Qa po do mëre, këj freduam? Jo ka rish, ja po do me zbulue. Ja po do me ha më 700. Më ladja, më ladja, më ladja. Inshallah se bjen fije. Edhe s'po dja e vretuan e nuk më thirri. Edhe ajo, bo, bo, do lyes qka jem, thej ke preke do farë kërdash, me më thirë, me më kallzu që së të ata, së ku qysh. Allah, ile publike dashur, qysh jënë konë, që ata kërdat me shi preke më radja, shifrat, qysh kënë shifrat me kallzu, e mos hajde e më radja dhe najt dit lyes qka jem. Sa po do mu bu puna burlëg, më dhe ma keq për neve që do më marrë. Qa ki bre që po lirën bre shpur gu, hënë gëjsh të ra, qa ki me këmë bëhohet? Qa po ta bëj lëq, qa beq? Qa po ta bëj lëq? Që të ne... Po të qyrin holë këtë të folë, si po dalë vetë me veti, të bëjt, bëjt, bëjt. A në jam të lëvë durës të anin? Që? Qa ashtu ti djallë, Allah i lës harën? A, ku ki atë? Fola me kamarierin që të. Po qa i? Allah i thash, i kallzova pak a shumë qysh o puna, që punën e kam shumë pick. Ja dhash numrin tem. Që që? Po? Që tha? Ja dhash edhe 20 euro bokshish. A jepe bokshish? Thash masi po veshe që të po puneshe se Miradia, thash e ko banesë që të pëgjof, ke mëre Miradin këtë e gjë. Qa po thuaj? Po, edhe Lulën edhe Miradin. Hajde, dole jam gjë. Allah hile, thash me të djallë që 20 euro i kije bokshish. Që numrin tem, nëse i sheh që jë norë për Suedije, se në Suedije në të ngrëndrese. Një pafë që nga mëre kënena, jetë të mirë. Po, po, habit atë kështu të graj. Mos u habit, mos jam, so miza janë ngërqeni, mu habit. Po, po, dhe të vesh ka po. Në kënej, i thash, nëse i sheh që jë norë, rastisht. Nda kek vetë që ngrat ma unë e të thirri, se kam punë me të. Thash, Allah hile, mos e lepa më lajmërue. Besën ma dha, tha si të isha pa të irë të i bënë la. A, pas, ka për kohët. Aty tha si të vinë, vinë, pinë kafe të të na. Qa që për peka, na? Po, se shpediti ve që më në për të kanë A, dhe në vështë dhjeta edhe herë, tash ma spjegan, shtime bu muhabet ma shumë se tesh. Tash na shkojnë në shpi dhe veç me telefon dërë, rrim presëm, thirrjen, me na thirrë këtë djallë edhe. As bukë nuk hojna, veç telefonën e presëm, o, ku, për neve që të naron fije nga shtë së ndrit një herë. Asha zoti, ti ka ro pishbana e Miradi me gjithë lullën se me besën hajgore me Moskva. Që besën për t'java. A besë. Qu. Ha, po shkojmë. Qau. Qu. Qu. Se vallohen a këtë... Sa duhet me ti djallë që aty asë? Më rusjetre, më rusjetre. Sa ti 2 euro ti ma. A ku e marrën a sa ko marrë qantën që më ke ngre zhak be bunese? Kur s'po të me dres? A që ki te? A ki 5 euro ti ma bre? Shumë më të vërtet. Hajde bëja, së të rrue. Që në gardë, ka dure gardhe. Po, pak që të prit. Ha. Na të japësh me gatë. Hajde. Gërmadhu. U gërmadhu se dora po marrë. A të bofë shnet ju, hara bilore me. Shnet të bofë të ti, hajde. E suara të bu, si shkaj. Në, bëjë. Hajde, e si. Do, në, në. Në, në, në. Përshëndetje, a jeni mirë? Po në me subscribe që aty se pasha zotin pa pora me bo. Veç bënë subscribe, të rep që pulla në prek një aty poshtë, edhe tani jeni të informum. Me kam ba fëlla bjeq. Qysh me kam ba fëllë? Thoj. Ta me që përna këqyrin, që përna përcjellin, që përna përkrohin. Që të dhejnë ata? Po, ata s'pa thojnë, po, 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 me bo. A tha mone? Subscribe. Qyre mos harroni duhet bënë subscribe kanalin e Buskis, se për rroku nevra që besh. Ata në shëvesh mu pa bëzëllëm. Ja, për veç për veti, po me nëna? Ja, betë zeza, më hangë. Mos harroni, bënë subscribe me bas. Leni që flet kjo Ferdia që shë patamnin, bëni subscribe aty edhe jeni të informu për videot e tjera të radhës. Kena me bo për ditë ka një. Po, vallohen e dodë, Kalofsh për në shumë mirë. sanë të reja i kem. Së lomë për e fadjes. Kalofsh shumë mirë e u njef shumë për të mirë. Kush është mëre? Uha. O, qa qa dola? Qa, po, po. Të bo, Hej, mëre, hej, ke. Ha? alo, të bosh Balibiq. Se desha se veç e preksha që të s'desha po bën ajo se s'u një Ke kësen. ka Balibiq. Qyshini, hajni mirë. Qyshi? Hajde, Kësaj? Hajde kësaj. A miradia? Jo më nuk dalë diçka me kry të punë. Hej, dalë si mbrina të asoj. Ky bëne, lule, Ka thrëll. me punë erdha pak. Sa jarë në herë pa punë të Balibiq, a? Po jo deve që atë tash të kalzej se... hajde, mos E e Harisi, ku a Harisi? Harisi së shkëtë në shkollë. Shkollë? Po. Ja, le, pra se e po ta pak muhabet me Harisin e s'po hihes. Hajde, more mrena që i të tho Balibiq, a di që sos je konë. A në një dy dakika vetë se s'kam vak, valla, se që ashtu pak do farë punë shpështet. Hajde, hajde. Ku po rrini? Ku kena ne gjithë Balibiq? Ty pesen s'kena ndryshu. Po jo, po rani është me vetë që ashtu. Që të në salon? A i mirë te? Në, mirë. Qysh shnesh. je? Mirë jam. Nalë se për ta qes një longje, Balibiq. A? Jo, po s'ka nevojë, mos e Jo, po bre bre. të loshe. Jo, bre, jo, po ta qes një longje. A, qysh dush. Jo, Që bre, sholla është pak e ftofta, dise. E ftoftë, Ka Balibiq, pa, marak në pijet ftofta. pa merak heq e ftoftë është. Jo, jo. Marak leke e monti për banese, ku ti. E mos e lasht kanë zoti pa gronë shpi. Se hërë bosh. A më do kthe diçka Balibiq, se A, jo, jo, veç kështë adin si vetë me veti. Pa thamë, Më do këshit niva të thonë diçka po s'mura vesh qa. po e thash me se lasht kanë zoti pa gro, pa pore, pa shnet, pa uj, pa bukë edhe pa shtet. Amen, jo, rabe. Amin. A Amen. një mirë ja qysh një? Mirë, bre, Balibiq, nëm, nëm, ti qysh je? Qa po bën ja, qa po vinë, në, Hiq, kur gjë. mirë me vetë, që është me shnet mirë e tjera të vinë, e shkujnë, e qa me Po, bojë. po, qysh Dy allaku me që është, qysh pe qana. me Allah e zi qa me të thonë. Balibiq, Harisi Di, qa dikon. do dasht? Po, jo më konë një ditë që të e këna pos një muhabet me Harisin që të kënosi e muhabet, a s'ka kallzua? Jo, ty. Qysh be jo? Me Harisin muhabet te, a? Po ty be që të, ish rritesh bo, masha me nëgjenë gjofta, 2 metra djali, bëj shumë llaf që të, e këna loni farë muhabeti, thash, e ta shumë interesaj rezultati, mos ka intervenua, ka bona i sena, ka veta. Çfarë muhabeti, o Balibiq, çfarë intervenimi? Po me Harisin, be që atë të bo llaf, valla, ish bo, shumë djali mirë, ish bo, burr ish bo. Tha Balibiq, qysh me kalo pa gru, thash, valla, ai kur qysh, tani qëtu qilë muhabeti, thash, e porosit atë që aty thash në shkollë, a din, a keni naj kurrile, a naj sekretari, që naj mësuse, me ftja slea, di që o pa burr, ja u doja, se po duhet më interesue. Harisin e ke vetë. Po ne me Harisin shtu bënëm llaf, se? Po, është një zot Balibiq, a e tu e një vetën që a e tu thonë. Po mëre, Me Harisin i ke bo shtu muhabete. pse mëre që ka të keqe këtu? Pa je normale Bali Beq, pa jo fmi? A çfarë fëmije më është bo djali 2 metra është të knos më abet jem me ta. O Bali Beq, ai mundet me kanë edhe 4 metra. Po i ka veç 15 vjetë. Qa ko lidhje me 15 vjetë, po në kërë i kom pas 15 vjetë, komplet katunin ka e ta kom bo atje bre. Veç mi kulma resha bre. Po që mi kulma? Që 15 vjetë, thaj, mos ma i gore djali është bo burë për nuse është bo. Po leve, çfarë nusja, lajla, çfarë halaj, ai, është fëmi, është, qa denaj me buk si sane ke, e, haj, ty. Po vallojnë me dikon po do të me qelë ma betin. E s'ke pas me kënë ti veç me Harisin. Po me to zateta që të me to folë, po që ka lidhje ke, po që po ma pak të madhe këtë punë ej, pa njëri kura me t'ja slejt që thëjnë, që shka në thonë plesht, s'kom ja qënë, ndërë të hasmit qënë. Katastrofi, Bali Beq. Se mëre katastrof? Po që të më interesu, po që s'interesohet, në kush interesohet për mue. E ta qa dojshët ja, qa? S'komja është e poshtër. Po s'komja është e poshtër, po e poshtër është s'komja, unë e di që është e poshtër, po qysh ti me bollaf me fiu, dosh me bollaf me mua, me dikan ma i madha, diçka jo me Harisin 15 vjetë. A ti unë erdha me ty me bollaf atë ditë, po s'ke këtu, qa ka me bo tash unë? E ti as më ishe me prit e i sa të vjone veç me bollaf me Harisin, A a? prita vallohet rash një orë e gjysa dy që të nej ta pret që po vjen tha dikur u qova thash izën hare se këshyrë që aty që ai më tha për një farë kurrilje kish në shkollë atje tha ajo është pa burrë, ka gjatë do vjet taj kohë, mu ish diqysh mu. Atë mu zatete me këshyrë me pina i kofa naj. Po i këmore se mu. Mila jo mëse i ka, ish problem, tha, merr blej motor, tha, hajde bosh drift, tha ka shkolla, tha i bjen në sy asoj. Jo, po di ka ish problem, Arisi, jo, lloj, ma dha i din. Eh, s'komja, po është ndra pasha zotit pi s'komje se ty ben kësha fol. E qysh ti Bali Beq, a po lyp grua qa? Jo, strujazi po lypi, po grupa që menove ti. Po mo, Bali Beq, se vetë sa të ka de gruja, po të rosë rre. Pa një dhe të ku dek, unë tash do të më interesua, me dek edhe unë. Po lebre, Bali Beq, Allah i lëmës pa i gore. Se ta gjoj unë e një. Unë nuk po hiku pi kësaj s'komje sa di që s'ko njëri pore, se A. që ashtu i dojnë. Po s'komja o telefore, për shembull, kur s'ko njëri grua dhe ai vun pi s'komje, se s'ko vetë fjolla për të kallëzë s'komje. Ta. S'komje të gru, s'komje të pore, s'komje të tokës, s'komje të shtëpisë, besa. Po, normal. Ko s'komja o telefore, se ti nashta po, s'di apo më i keq kuptuam ajo. Ti E- be, jo, s'di. E po thue, e me kam me vëllaj ti lule, me kujna mi thona, kush, kujna i ecin këtë farë punsha, se vallah e s'qëndrohet që është se... Veç pak Bali Beq të nali një plus, tani flasëm, një minut. A lëshu të kia? Po, se e kom qitë një sup me buq atë. Ane, ane. E, ha. A e shkyme? E shkyma, bre, Bali Beq, se kishe po vjen që e na nushe, e kom qitë një sup që atë. Allah, e. Po, A sa s'është morë, në se ardhë. Po të thëmë vesh, si jo mi e kom një era në supë, një jetë era supe si vjen era fërë. Po, ajo na nushi veç më tha që te i sup, se po shkoj dej që aty push, diçka po marra zit në biqa tha, e u vonu kishe po vjen, po serdh, hala o serdh. E, a kishe mujtë me këshyrë në ikona në i sena? O, Bali Beq, pse vëllo nuk shkon ti me fol me naj Ajmona, me naj Bilgjyzara, me naj Arifina, ki more ti ata farë shokët e tua aty në kafe, Jo, aty jo, këna. jo, mos baj gore ti, ai gore e ka banani me Ajmonën e me Arifin me fol për këtë punë. Pa ata bash me ndreq punën e ma prishin, ti dy që e kam punën me ta, unë Arifin e kam koshere, gjatë keqe me ta s'kam, po me Ajmonën nuk ka një harë keq kuptimi se me ne ke Arifi që na po. A. A di se po bje tash gjithë të levallo që këna pështill diçka, po jo ty bëm se me ty. Jo, vëllo, ja s'moj atë, se ja dhe më po vje keq, jo me ta s'moj. Pse more, po ti ato bash tonin i ki, flet shlire, flet. Të m- Po, po, bre, po, po, jo, bre, jo, bre, për këto çështje janë gjinja, janë, po, unë s'po më i bi, a din njerëz që, a mund është ti? Po ty me Bali Beq, jo, s'di. E stecin ty, a? Po, ki me të shuhe që në punë që atje do farë, që po e zatetesh e do farë. Po i kam bre Bali Beq, po ato i kam punë të veta, që apo di unë si kom vetë kërë. Unë o qëre, o problemi është unë veç nuk po gjoj njëri që jecin këto punë. Po. Se për pare, e shkeli me pare, pasha zotin. Për me... E unë e di që lypin pare, se pa pare se të shkrynë punë kërkosh, unë e Jo, di. jo, jo, nal E Bali për Beq. pare, kam pare. Se- Jo, e, pse s'po flet Bali Beq? Po të foli vallai pe që erdha unë që të bëj Jo, për pare s'fole. Porja ndryshon gjithçka. Po ka dole ti apo këta budalli, më në më di që me pare shkon kjo punë, nëse jam ka thënë folë me, po edhe Harisit e kom folë 20 euro, pasha zoti. Haris edhe 20 euro i thash, Pasha. unë e di që me 20 euro të s'punësh me Pasha zoti bari beq më ke bu nervoz edhe je hala të më bu nervoz, veç atë di qysh po më vjen keq, se po më vjen marre, për se qa që me? sos je kon. Veç bari beq nuk flitet me fmi bari beq. Nuk ka me fëmi djali është rritësh bo burë, Po ba le mëre ti që u rrit djalin, i ka 15 vjet 500 herë të thash bali beq, nuk fliten të sene me fmi. Qohët delta që atë faqen e zezë, tani hajde unë këu të une. Kush më se mëre faqen e zezë, mu interesu njëri për veti, për qa faqen Po, e zezë, ej? fëmijën këta, këta kullirat e sudit, këta, veç qysh me bu me, qysh me bu sene, pa lidhje. Nej se le ato, ti qutina, ku ke, qysh ke puna, Puna keq aty, e dijën e ku, ku ka qitë puna. So, pora, qysha. Pare, pare s'di as vetë vëllai, pare kum bo balli kom shit me kuale, lëpe, dhanë e dhije, keti kam. Qa i të Shit. thonë, bre? Po, vëllai, fije, jom fije, ja, s'pa muj, ma s'pa kam nerva, as mu merr me tu, as mu le nga ato, nga kiton, keti kom shit. Kotron. O, bali besh, pas ke bo pare që tash. Jo, si zove. jo, që nashta nuk beson se njëri qëre ka qef. Wow! Pa i po njëri s'pë, ka dole bre, më së gutë se Ue, bali besh. Bre, unë po të thëmë për pare më se ne, që mund është na i kam i gro me të gjithë. Ata zgjidhe une? Jo, jo, që vetë bre zgjidhe vëllai, po më do të mi pështilë që të se problema me gjithë të pare më sillë për sherë. Nal, nal, Se a po po, bin. po më në qeta qa? Qysh me hijek që të Ka dole, a shtrëngue. merri që të një par gërshon se më nështë me Ku prej. janë gërshont? Qëto që të ndollap, që A të do, ndollap. të, Po, fija ka? Po. Që, qa tu merri? A prejnë të ndra ndreq? Po ty be, besoj që prej, bali bej, se ku provu mati se të na Që nuk ty shitjen. bën po më janë zire forti pas na shtrëngue. Po. O këfot, pasha zë. Që është? Jo, jo, në tash për pare më se lëni. Se kur gjë së porja njëri kërëm i ftioz vëllai s'kqyret porja, sot ka nevojë më gjendje mi dhonë veç më rahatu, se ty be Bali beq, ata në qojnë një të Shqipnis. Shqipnis? Jo, be, jo. Shkojnë Shqipni një ta zgjidhi kështu. Jo, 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 jo bre ato folin ma rëndaj, kam problem me gu tani me tu. Qysh be probleme gu, bali beq? Asha zoti po. Po qysh bali beq, ki probleme gu, ato Tu shqiptur. folin pak ma rënd, unë nuk moj ashtu taj keq kuptuhëm. Pse bre bali beq, keq kuptuam? E kanë guhën pak ma të rënë e kanë. E kanë. Pa leo, bali beq, qa ki problem me guhën? Pa 2-3 ditë edhe i mësoni gua. Ti mëson guhën asoje, guhën tone. Po Jo, bre, pse me ushtrune me to aty? Ato të Shqipnis folin ma rënd, nuk moj bre, s'kan, të konë me gjetë një hazdër vlo që fletë si këroni që bim kontakt me here. S'mujë ne, s'kam nevojë aty mu maltretue. Pa le, bre bali beq, Allah ile, se 2-3 ditë edhe hajt ishe mësu ishe. Që se, unë tash për pore, mos e le, se vëlloj po duhet mirue se vëlloj problem me këtë pore kështu me dolë. Në veç pak që, që to, që të më njerë që tu, që mi këthy tani unë apet, dhe tash t'i kallëzoj se s'po besojnë hollë ku pa i po. Qa? A din, që edhe këto, Qa ke bu bre? i kom pështillë vëlloj. Hajde bre mu, bali beq, hajde mu, se më tra nuve posh një zot. Ku kunon bre, se- qa ju pas ke Qa bu? je përgut bre? Ue, Qëre, për pore më se le, pore kam bërë, i kam edhe do, po. që tu e pimoj me veti për çdo rast se nuk i dihet. E. Qër, ec, qër gjoma në një dikun që është e hojrit e shtëpisë, si përshtot në me të tim gjithë U të bjotin kry, ma bali din. beq, u kry. E, kry me që është ki. të poret, Kur vjen por, pyetja, në paret, kryhet kjo farë mize se na hangër. Po na sillet bali beq një në mize. farë mize është të biliqit. Na ka na losur kështu ordimni. E, qështu, 100%. se, vallaj, s'po, s'po qindruhet. Jo, bali beq, ko mu këshyr, ko mu interesu. Ape do të bordha, të zeza, Ua, s'ka lidhje në gjyra, bre, veç do të sormea. shtin. Qa ka lidhje veç do të shtin sen? Nuk kom këshyre unë atë, nuk kam në model atë Jo, tash me bali thonë. beq. Nuk pa glej, nuk pa blej kert Korejes drejt si hon çfarë ngjyre the, po mos mos baj gore. Po, Veta thash apo të se shkona bjendina, qa po Le ka s'ka bali beq? lidhje veç do të pip pip pshtili apet se. Tja po më jep mu. Jo, jo, pa u kry puna jo vallahi kujt centin. Edhe një sen po ta tham. Në dysh që më kryn punë, nuk po intervenoj në s'po veti tjetër ka, po ta lo ty në dorë. Bari beq, a pe din kur dojsh me porosit një diçka? Po? Duhet me lënë kapare. Qëre, jo, unë kam mërzi s'punoj me kapare, unë. Kur të kryet puna, ti qes një drosë, kryet Po, marrëveshje. Bali beq bre, a din e jep një farë, një farë, Qëre, me mu s'di se Vullnete. kërkush problem s'ka pos kujt bërë që kum met. Je puna, kryet puna, edhe 500 euro t'i do bakshish, mas çmimit që të lypsh. Pa. Merrën vesh pore për para mos më lyp, se si dho, kum dhonë për para mos jepi se po rrejnë shqiptarët. Jo, bre, Jo, Bali beq, pasha unë zoti. s'të rrejt. Kur të kom rrejt, unë Bali beq? Nuk po, unë nuk thash për ty, po hallë kum kanë rrejt. Për ty personalisht nuk thash. Ti qa ke pos me hallka ti që s'kan rrejt hallkun e s'e di, po. Allah, jam. Ki bre Bali beq, më si pështill bre se i pas ke pështill, i pas... Sës kungullëri tash për i fry kosit. Ah, Qa që është për thojnë? beqit. Jo. O, qa pas ke boti tu i Jo, jo, pështill, po ju të do farë. të shku solo, sa hojnë jo dole, hajnë me detaj. Po tash Bali beq e ke këput këto. O Bali beq, a di qa ban? Ha. Lemi mu këto në t'i ruj. Jo, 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 i rujën, hajtë ti mos tani për atë punën, me konë si, si rujën e isha met pa të më ti. Jo, jo, për ata hiç ki nevojë, jo, qajtë merr ato lidhë ta. Sa po më vynë kjo? E, qashtu, a po thuhet që këshyrë më interesu edhe sa ma shpejt, mos Kismet. dal me fol me najkën, Jo, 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 ti mos fol me kërkan Bali beq. nëse o kismet kallëzoma kam qef me ditë çmimin, sa i lypa qysha. A bë, vallahi, në tash më varet për situate. Bali beq, a bën me ta thirrë nonën tame? Sa kushton ajo qysha? Ja, me kushtu aja çmim kështu s'ka Bali beq, mësi, a kojnë nonën? Jo, jo, po ta, a po pa pora po dëna që? Ja, ja, po ti mu m'ja për mësitni, ju ti, Po aj, mirë, do për mësitni, jo më ka vete qaj çmimi mësitnis, sa s'ma thot, me bleje nonën E, në. po që ata dhe Bali beq, se di qysh E. aja ajo shumë, shumë palidhje, di qysh. Jo, do, jam ka pëlqy gjithë, e di, po më ardhë ke kes me të thona, din, po, se me të, ardhë kisha bo. Ja, e këqyre. Jam gjendje bile me, masi janë qëtu pora, disa më shkojnë për durë, që është e kisha regjistru edhe kursin e gjermanishtës, Po, e kështu se kish qef ajo gjermanisht, se më thej Ja. kishte hypshe, s'hypshe, s'di qa, Po, di gjermanisht. Ja, ja, Bali beq, pe veti të zëm bilgjyzar. Po ja, ja, ka Kam pe vetë? Të zëm bilgjyzar. Jo, jo, tash mos, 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 mos shkyn të na unë. Ja, s- po Për ja, se në rrëf dikun, s'po ja bojsha sa të, ja. nuk jam kaj lypi katra une. Një jam kaj lypi. Aja e pas ka bil, ato, Fol me mi kateshën pro, me atë nënën tone, Po. qërë që po thet, ma jep një gjevop, edhe më kallëzon ty, unë e s'po thom tash, a din si pa lidhje pi bje, po pa në ka kam dhe që ty ata. kështu të qarrës, ja, po din që ma nres Një, punë, një 5.000 shë Bali beq. 5.000 euro, a? I meritoj, Bali beq. 3.500. Ja, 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 ja. Nër 5.000 Bali beq. Te des, As te as une, 4.000. hajde. 4.000 hojrë e do, mrana 3-4 ditë du ma Jo, dhënë jo. gjevop, ti qysh flet me Jo, të shka jo, bën. një javë Bali beq. Shumë bre një javë bre. Dej sa t'ja nisin me muhabetin me qele, Që me dy fule, muj, me... kështu tash edhe jo, po më bëhen 3 muj mu e vetën. Pa, ne Bali beq, qa me bo, del që atë në përparë që kollati syt, qa me të bo? Qysh? Del kollati syt në përparë që. Po, kullot të sytë, a vetë shko flej vetëm, po t'ja po dolli jas. Qa me bo Bali beq, tash që shto të ka shkru. Qa shkruhet, shkruhet. Zoti bre që të Ka dole se për ma the gute, bre Po, Bali që beq. gjithmonë, a nëse gohet atë lirë. Zoti është bre që të, Faleminderit. që ashtu mësele ma, na zgjot që thënë që farë punë, këshë... A bën Bali beq Mos mi me thonë na edhe rahatu. nanushit nu interesu dikën? Jo, ka mos ja përmend na nushit, ai Zoti na ruaj, s'du me ditë ajo sen, po është zot që ha për pa, shumë mirë që ma qitë në për pa karrova. Mos din ajo sen hiç. Pse, bre Bali Se prish punë, qysh, pse, po i valloj veç mos nif kon. Se këquhet e bë bërllëg. Flet qa një e zez për mu. Jo, jo, na nushit mos ga bëm ja qelë edhe 500 i kije, veç, veç mos ja qelë muhabet. Ty be jo se a besoni ditët ka përmend, tha po m'dhimet, tha besha që u mit vet. Lebra se rana jo, hajtë, se ty bëni dhim në mësa bora par vjetit. Ja, ja, Ane, ane, Bali beq, E. hajde. izën. Hajde, i zë pisuti. E, që ashtu? Snajte Bali beq. Jo, no, e po najta, dhe, qa këta bjatë dhe gjithë të dera, po më thu snajte, po unë me, se s'më po e ca, kesh ca tje. Unë ti i kena ata tripa, ato në të thëm snajte te thu, je marrë me punë. Se, po se cili ta bjatin e vetë, me, Po e dhe, që ashtu? po ma the patikat. Edhe, a disa si më dolë se, Po, mos më lype shumë bre. por qa? 4.000 euro, mas i thash ati banën pazar veç shumë, pare janë 4.000 euro pasha Zotin. Ai, normale, vali veç, që është shtrejt, po çfarë shtrejtit, ja peshe që është shtrejtu senet, bre. Nafti shtrejt, senet shtrejt, udha, hy, hy. A e di sa shpenzimet i kam unë për këto sene? Qysh be nafti shtrejt, po t'ja me naftë në sitnin për i kryna, çka? Unë me naftë, normal që i kry se do të mi qitë kerrit naftë. A, për me... Normal. Se t'ja do me shku në Gjermani me folë me nonën ase? Jo me bo me shku në Gjermani une. Të 10.000 shlire Jo, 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 telefon folë me, po s'ki nevojë me me shku t'ja dje qërë. Hargjoj internet? A e di sa Jo. shtrejt është me fol në Gjermani me internet këtuet? Jo, s'mi jep vesh në internet, po këqyrë se, unë mos më shti tash, mos, mos ma shtrajt tash, mos mi ha fjallë, më më shti me shit edhe male, livadhe, krejt atje që i kam. Oj, bali beq, ja vlen? Ja vlen të eden? Ku ja vlen të edhe? Haj. Qërë fole, ja, ama i xhevop, që ma një mesazh a diçka që aty. Bali beq, sa është problem. Qërë, s'ka, kish, nuk kisha pos qef mu qkep kjo farë pune, se sa do lloje bo shtirë po folin hollku, dhe në ples një ishë rakot, bali beq, po unë shumë mirë, jo pasha Zotin, veç po interesona për veti, që ka të keqe këtë. Jo, jo, ti mirë, po. E, qashtu, In top që, qashtu edhe herë, me Miradin, mos, mos të di Miradia, se vallahi prish punën e di, se së do Miradia. Se la, se la unë me prish punën, bali beq. E, qashtu. Kur të merr vesh ajo... Si që mund është, që tash se të shkojnë e të falë, atë cilja pak si para kolla, më si bje të gre ashtu se... Ja, ja, Mos pi bjes gabim anaj sa. Ja, i bjes gabim. A, po, po e thirrë me fol, po, a, a pe thirrë në shimi e të një që po thërë me... Ja, vali be, çfarë, të alla i në punë është ajo. A në punë, e kur e thirrë ma vonë diku. Ma vonë dikur e thirrë. Hajde, dije që unë me telefon dërë, po pres mesazh për te, për dhe çka koha, të koha, din pozitiva, negativa, di që shloj këta. Po, po. Hajde, ditën e mirë, vali be. Pres lajme të mira për te, veç më kanë. Kysmet, kysmet. E ti kam respekt për ty, gjithë, vëllai, kur një fjalë të keqe se këna bo se valide që po të them. Po. Po, e. Hajde, vali. Qashtu. Hajde. Do me thonë, tash ti pe din, unë tu pritjem. Po, ani bre, vali. Një xhevop në masë. Ti që kam se kisha të Nuk kisha dhënë, po ju me të keq, besa, tash. Po, bre, po. Jo, po ta besoj, vali bish. Qashtu. Edhe qashtu vetë, po që, qa me bo, hajde. Kqyr Allah hile. Po, po, heq më stanin. Mos, mos pa qëtë në arres. Se po, jo, bre, bali beq, ta qes. Që, edhe një, më falë që bërë. Se njeri kur i ko, për shembull, senet e veta të kryne, nuk ja beson atij që jo keq. Pse, qa po shetit kry? Del pozit tem, dije si pasha Zoti, kam nevojë, thjesht me pas dikën, kur që kur që mu shoh që aty në me veti, veç me janë zonin dikujna. Ali beq, pse qa po sheh të mirë të une? A po, lofi po bjen tash, unë, a di thojnë, i, i njëti tonë të... S'ja beson. I unë të Blik Boka, qysh është ajo se s'po. Mo. E, qashtu? Hajde ditën e mirë. Hajde ditën e mirë, hajde. Fola Miradi se Harisit bëni të fola shumë, shumë djali mirë, është vallahi ai i kthjell. Mm, I ka gënë nonës. Po de, jo, jo, vallahi kryt ta kërë. Nëse me trup është rrit, mashallah 2 metra. Ha. Hajde, hajde me të mira. Allah hile veç edhe Ku, ku bali beq, qa ki? Dije që unë jam të prit. Po, bo dhe mora vesh. Hajde ditën e mirë. Hajde ditën e mirë. Ma bë hallall se nashta të kum. Kat me kat. Eh. Hajde, hajde. Ku, ku po budall plak. Këti mi thonë ta kry një punë, rrafshe barabart, surat t'i qet. Thinja t'i qet. Qyri vori këto dy plaku që ka të krym, kryani qërja televizorin dhezë. Hej! Nanush! Rif, qa po bani më i këto? Lulë, vërtet, se është Qa ki bëri si po vërtet? Mos është triste lulë, shka ja. Qa ki që po vërtet, qa jeni të bo këto? Po flajnë, po mari. Se, ku, ku non që vetët ma? Që shanë sa bajar të rifa peta qa? Jo, lëshë. Çfarë sa bojmë me këna nejtë të natën, hëri na bo të kesh me këta të big përdhere. Televizorin dhez të natën, dritën dhez të natën. Je shkymë në kone këqërshëm që ashtë për terë, pa dhezën mari qysh me këqyrë televizorin? Pa ma jënë konë. A i mori ti normal ti apet di që jetë sahati? Cili sahat mari? I rrymës! Po që kam i bone që jetë, a shkoj ta nali? Po nuk, qysh moja shkoj ta nali, dosh me nal, dritën dosh me nal, televizorin jo me flajt me Po televizor mari dhez. këqërshëm big përdhere, dim pesa bajna. Knoqim. Hërë të keshën apo. Hër, hër. Po këta më i kishin bo dollë këta asë një sens po dike. Se mori që ku e konstatut jo që s'po Po që ishme kanë, ku e konstatut javë që qin fotografit e njerëzve asë një të bemin nuk e në gjaften. A thu me lulë pse i kanë shti ata farë As Ismail Qemal, as Izboletin, as kërkon se njofshin më në këta të rita ishin bo dallë. E ju i njofshe. Okej. Qysh më nuk e njofshin, Allah, te dhe unë qysh i njoh krejt aran, një të bemin nuk kom lon pa e njoh. Krejt Meradia mi ka spjegue, qa kjeme që po Qa t'jenë pa më zi zije. okej? Pa i Meradia është e zgjuet. Pa i vëlloj shtatë katune ka ditë grotë kojt janë. Se morini ka shplokat fleshtat këqia. Kush o moj plokë e fles pse moj, kur dush të stën Allahi që s'din gjatë qit ma, kënë dush që s'nuk ta di me emën e me mbjemën, sa thmi ko, me kanë është i martun krejt i di, kanë e Po, ko po, bobe. Meradia, po lue shka me dhonë vëlloj, Jo, këtë jo, që shumë ti të të mirë. lall, ti të lall, je sa dush. Po qysh s'pi vjen marre me përqesh. Ka veç pak me qa hongre ti me sa Pa baja përqesh ne, pa që ne... Hongra diçka që atë. Hongra diçka te kuzhina. Qa pe hati Boh ona. mirë. Faleminderit. Po kur ju pash to jetët mi shtit. Po qa me lue Thash, shka aja, po jam. ka ardhë kjo apeca, e qysh ti ke bujt prap këto ha. Ka bujt, mare, që të ka flejt. Knos, e hërt, nuk Pa se gjyshin arë, oj qyqen, pa se gjysh. O zdret, o zdret. Po zaro në i kum pjatu kukrat e gjumit sen si pasani. Shëqë. Sen si Se pasani. valla, Shëqë. ka E, ti që tash erdhe a? Mori s'erdha, po prej dhëmës erdha, ku po ta me ardhë që tash erdhe, pe kuhit Ku me ardhë. qysh që këna nxirë gjumin gjitha të gazë se këna Se bo. ti që krejt bunezën, na ka një të kesh. Unë kur erdha kanë ora 10 unë ju niva. A Po ne? i ka hina në dhomë se thash ti sahura më thu qurë të përcjellëm Si të thesh, deri apo pa po plas ditë. diçka Jo, s'gëzoj me kjo shumë. ka ka kona. Se thash sahura ti thu qu, qu shkojna e përcjellëm deri pa ditë se tutët me shku të shtëpia. E si u bona zoheq hina në dhomë, rashe A ne fleta. faliminer se na knos vëlla vesh na E dyja. na knos të kesh. Të Për, këshyr, për që nuk di qashtu, shti mes, e kom pas që janë të Po, li. Ama qashtu të hëpë me temel, mos mi një, njerëz që një këtë bota, unë prom kom po që të. Jo, lue çka ma ta si kisha shti ato ato e kisha arrit tonë, Po rani. thoni që ju dyja i dini. Krejt, Vëllohe që që ta Krejt, që të Qa televizor. thoni ju me ju testu une? kur duash? Kur të kish qef, Që, nga që as vjena. dërim, A jeni të sigurt, a? vëllohe të gjithë. Ej, e vogël nuk Bash, bash jem tripa, dyshysh po kam qef diçka me kesh me juve. Bash që po shkoj dhëmë pe marr telefonin edhe të po ju E testu. qa moj me Kështu kesh? që bëju një gati. Gati Jo, jem na jem vetë na qetë. të E kam plan me ju testu. Bash qef po kam. Ha. Hajde, Da, bënu gati me të se binë shkova që me marr telefonin. ata s'janë kërka heq. A pe një me mrati. Po që si jena ma të meshëm, se qaj zuzë. Gjithë, E vëllohe. qaj e që nef, e që ata këtile, e e rëtë dhe tanë që ata. Një i bemi, lidhje s'kishin mos mi njoh me njerëz që këtë bota i një. Që ishin shkllue që ata farë trëllonash. Fen me A hirë. jeni gati? Po po na Qysh gati jo, jem më te ai e lëshka jam? gati. Që se veç ti përzgjedhi do foto, edhe t'ja u qesë në televizor. Ha, Hajde, veç pak. Ë, ama unë gjithë shka po m'ju vetë. qa duash? Ua kanë dush që të vallahi veç mos e njoft kush se që e një dikush edhe na kena me njoft. Ja, mera dia zë sysh. Prit në tash pak. Pa, pa. Hajde, shkojmë. Çfarë kerri është që kë? Me lespesaj mera di. Rit, mirë e di që e bone me kesh lula, mos ja fut kot të pilispes. Ti ja peshe që kerra, po s'far lloj kerri, o këshere mirë. Hajde, hajde. Qa zëtë mera di. Veç pak. A kena i mendem të tash. Citren. Citren, citren, se ai. Jo, me... Jo, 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 mëtram, jo. Po zhë, po zhë, Jo, tank është. po zhë. Po çfarë Peugeot e BMW është? Ferguson 39. Që kjo? BMW na është, BMW po thom. Që kja? Po vëlla. U qy që qaj BMW pas ka e bo tipit BMW ri. këta. Jo, jo, shka me pas ka Hajde, noj. shkoj. Next, shkojmë next. Ah, Next, okay. Uh, veç pak, veç pak. Edhe mos na qet këto hekra po qetin njerëz. Po, me qa dina na E me qëllim na bone me na habit. Tramafila na kur s'kem po. Hajde shkojmë. Hajde. E sa zëtë me ra di akteur. O pe di që është aktor po cilli mare. Gjevat qena me ra di. Shkoj. Ai xhevat qena ku i ki syt mare e pshi syzat. Çfarë xhevat qena që janë plot. Edhe kësa shqiptar heq. Qa Jo. është anësh? U me Francez është Alain Deloni. Pa sa. Alain Deloni. Ha, vetë, vëlloj po më duket po. Qa Jo! E tërhije ko fjallën. Mel Gibsoni. Mel Gibsoni kërë kaluat filmin me ata tigrat. Po vallohe vetë me ra. Mel Qa ja Gibson. qëllë? Shko next. Next, next, Mirë, good, shko next. next, ai Ja, luaj. E ju vraft ai Zot, ju vraft. Qa ki mare? Po nuk është mori haj? E ko është mare? Mahmut Ferati, oj budallica. Qysh ko ka kon, kur u kon i ri, mare kor me ta gjithë. Za sa i mirë. Si të kaltër ti pas ka Mahmut Ferati, a? Qërja Po, moj të kaltër, a bërushe. shet- a shet A ko i mundësi? gjelbër ti ka? A threj pak ma ngat, a ko mundësi me rrit lule pak? Rrëtë, rrëtë. Ja u rrita që. Qërja bërushe në emra, di po e mjetu ka ka kon. Pasha zoti, kur se kësha. Hajde shkoj me tjetrën. Shkojmë. Ë, një sekond. Kush është? E që kë? Futboller. Ai, futboller. është, Futboller, mare, ik, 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 futboller, po ç'mo më kujtohet, e, në emra di. Po bre, se pjep ke golla me hris. Shuj dhe lulë mos na dekoncentra. Ik, ik, Se shuaj. na pedim që jo futboller, po s'po më kujtohet emri jo, ngoje, ngoje kam atë mut. A në emra di, he? Shuj mare qysh, he? A në moje. Emnin pa tha me kam, ngoj. Aha, aha. Zinedine Zidane. Veç ai next. Zinedine Zidane. Si e patrok ato me As- kry kështu në finale. Ah, Po, po, finale. po. Veç ai. Zinedine Zidane. Qashtu, qashtu me Ku qa lumë fort kjo, kjo është musliman, thëjnë. A në sh, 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 sh. Qa po kesh mori ti? A jeni to e po që di ka une. Qa ki e more që po dhe asë njeri me men krye? Qa ko? Naima Bozi është oj budallica. Ne ma bozin këmisht bardha. Pse qa këtë kolin E këtu e flake, ka që jeshëm. Naima Bozi këmishtat bardha, po Naima Bozi ka pos flakë i ri, që tash s'ko, i ko të milta. Next, Ek, next, ek, ek, shko ek, next. ek, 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 shka, ek. Hajde shkojmë. Për që në rabrit, mos ja kojnë unë atë sa horë bënë. Hur, hur u bota. Për rritë këta sye. Hajde që kë? Oh, Shkoj. Lul, lul. Unë e di më radi. Baj gore me neve, lul. Unë e di më radi. Atë thamë. Ej, këto Adrian krejt e lul. Goca, Adrian Goca. Nuk ka maj këngëtar kë teniser është. Kë maj që e ka pos 15 vjet vendin e parë në tenis. Që kë? Andre Agassi. Andre Agassi, kjo është teniser i Australisë, ka lu për Londrën. Në 100% jam me sigurt të dhënë. Next, shlir, shkon next. A Ah, bën m'ja u boni pyetjoni ju? kur duash? Ka mari? A jeni të sigurt a që e keni kështu Big Brother-in? Në 100% që. Jo, këna këshirë filma me dhampira. Që duhet shka je? E qysh, deri 5 sabot e keni kështu Big Brother, edhe nuk e njoftët këtë. Kush ta më që s'fe njohëm? A tha më e luale na, Po Kjo është tha. ai bokseri i Big Brotherit. Kele mari? Trilioni. She, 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 Trilioni me vath ka ka. she ka më Ja, lëtë aty neve me Big na. Brother e kish hjek, vutën. Shkon next. Hajde, hajde, hajde. me- Ka zë E, mirë, jena. shito inshallah e njehni. Kush është që kë? Hajde. Uuu. Ule, ule. Ai. Kë ka laja që ja dërën për pit Hitleri. Po jo mëre ha Hitler. Po, u, Haj, jo, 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 Hitler. jo, qyqe. Unë- Si pas, si ka mos të ecet mari. Uuu. Kush e qanë dërën tjetër? Unë e di më na di Bill Clintonin Prishtinë. Bill Clintoni. Bill Clintonin 100%. Ai ta Përgjigja përfundimtare Bill Clinton, që është ka fotografin në shesh në Prishtinë, 100 Po euro vet. kum po. Jem Ja, kone. Baj, ja Bajdeni. Me besën më jena kone këna poa, tha Billi, tha po ta ba me dërë, tha më Lul, shumë. Ramush Haradinaj është. O, oj plakuçkat e e e e. pse e. ka qu këtë dërën, mari, kë se Se ka... a ky s'bo me çu dorën a? E pse ke me qu se ata dërën, po? Me që dërë në habite, vallahi. Po i ka përshëndet. Ku pigjona, aty pigjon shtira, veç, veç me na e hup neve. Me kesh. Jo, jo, Po tha me na poshtë krejt. s'ko. Se gjojshën e një me dërë xhep, Pse do të thotë që me dorën xhepe kështu shkoj nek se hërë banëm. Valla ora pe dene veç. Hajde që ky kush është? Shuj, e di. Shuj rif mos ma hup. Se gati e kam ja gjithë emnin, se pe di Hajde. aktori i Hollywoodit është. Ha, Po e ka një mbjemën dhe qysh si me kunq. qa po thua ej? Po, është me prejardhje shqiptare, bre. Që po mirë mu, la mu po më duket se një artist i jënë. Ballist Marina. Hecja ke qëllu. Xhevat qyri në vend venit të që synim shil xhevat qyri. Cili Xhevat Mari. E ne kena pot një aktor me që më radi synin që sheku xhevat qyri aj. Ja Aktori jënë. shollën, a gjash nec, kë ka qërë ja shollën. Ja be me ra di ty, be 300 ty, be mu. Jalla qëto s'pe ndjue, më lu, Next. ke hup krejt me qëto. Next, e gjë. Adila Kardesh, oj, budallica. Kantor turka, Mori Atila që hini Në ishi përdara. asojna. Kotila! Uuu, dreqe, me që sa ma pak Next, stil. shkëm tjetër next. Koj ka gjetë na bone hë. Hajde që ta mu ishim e dit. Hajde. Uuu, she, e di, she, e she, di, ju. unë e ve di, unë e di. Uuu, pa i kamermoni se nene të mradi që kë. Kamermani si janin të luftë që marrë ke pjesë që i transmetej ke luftën e di unë. Pa Po, shë, Ka, ka Që punu kë? një ku edhe në Radio Slobodna Evrut. Që kë vetë, a që kë mradi? Po, po, A po. që kamerat këj kolesh, kam ke po mënët neve Nali, më nas. mori, nali, kamera, mos është e thonë se me qëllim na kanë qitë kamera që më nau... Aktori Hollywoodit, Clint Eastwoodi. Pa shë, Clint Eastwoodi definitivisht përgjigja sa. e sakt, next. Po, po, se stash është ku të lua dhe një djali tina krytja ka këput si kur kë krejt. Se boba i vetë. Ama është e vërtet që kjo është aktor, po nuk është ai. Që Nuk është ai mëre. Kjo është aktori i njohur shqiptar Lalushi Uuu, nga pa, Drenica. pa vallohe vetë, lalushe Na ke- tu Me qa kaka. kamerë na ke habit se qa e kamerë diku 20.000 euro ka ka i motër. Pa ne, e Lalushit është. Lalushi ka i ka dhe kamera. Që pa në më hërë, me radi mos me nxërë Next, këtu e një. next, next, se me qëllim për na i gjonë të shtë me na provoku. E që kjo, kush është që kjo bukuroshe? Pa be gjemër i këto. Sa se ju të nuk e di. O, e di për profesion kështu, e di që ka punu një trafik të stacionit trena. Që kjo pa thu më radia? Jo, më- të xhamia e Llapit ka punu. Jo, me meckë, është, a qysh, qysh, më radi po më duket si Qysh të meck, mëre? të që zgjedhën meckë, pa me radi. Mes, mes ai qyrë. Ha, Hallabre pekshërni përdherin me vëmendje halal buka ju Na kofta. lëvre. vallohe, me radi qa. Gjehnemi! Gjehnemi as kjo. Gjehnemi ja vetë, vëlla. Që pi thet rifa që nefja. Që po. Jo, jo, s'ka mos më ma me me ashtu që nefja, jo, me me. Po dalë fata mëre kështu e ke po qysh është se sa Kusa kohë. jeshme. Po, e jeshme, mori është, po atë po rritë gjithësysh. E hajde që kjo kush është? Ai, që kjo kush është? Jepin anush. Ai, lule, më zbaj gore. Bilajm Zeka kërë kom para shkollër. Pasha zëtë po më duket që e masha Që si ja maj- mëll. Që ja faqet mëre. Krejt me lajime se qështu plak me radi me së focë do A, mu- a mund është lule me marrit pak? Afrë, afrë. Këta se ka rritë zote me rritë jone, po t'ja i budalli. Mori kështu pak me rrit në televizor se s'ma tham me bo. Që? Këto 2 metra. A, me zumirat. Me zumirata që shtojnë. Oh, Me lajimi, Me lajimi, po, po i do, Me që që. lajimi, se. O, zot që ja këto Po se dhe ashtu krejt pi thoj që është djali me lajimit. Hazbulla, që shë ka emrin është kë? Qysh me Hasbulla? Po, Hazbulla. Me më radi. Hazbullahe. Por sëtë se është me lajimi kërkoni vagela. Jo, vëlla. Sa zëtë me lajimi, që shto konoj luel. He dola janë zit. Hajde shkojmë next me tjetrën. E kë kusha? Rif që kjo është politikan për qëndrov. Uuu, pe pe di me kështë më radi kë. Kush është? E Fatmir Lima vet, vet Fatmir Lima që. Më të rem heqi syzat. A qa kjo e Që me... këto nuk penze. Hajde na nësh, jepe, kush është? Jakob Krasniqi më revesh me kopë badalë se këtë. Kërkon i ri. Po vet, ja. Që tërë që e pat nisë në politik me hi. Me Allah. njerë mas lufte. Ë, t'hift Po, kriva i na po, nësh, po, t'hift sa kriva. zëtë, po do këtë dhe shashtu, po mu mu do këtë dhe se Mori, Fatmir. nuk është politikan kë? Që ta Qa shështë po më ka? bëhet? Pedati stupca mori është. Ku, ku që Po banë se më mira ka dalë foto e vreduni. Që marrë i ri e hjeshëm i palum krejt. Shko next se hëre gazë bënë. E qëta, e penjen e qëta. U, kë basketbolisti. Ja ty me më radi që ta s'penja Që shma. shpet një maj basketbolista është. A po thua, Po, e fërtë e kështu ja. po, ma i Ky është sa, që së 30 të... pike ka mesatare për ndeshje. Baco birë, baco birë. Po, emni s'pam kujtohet. Jepi na nësh, jepi se kam kasje. Lohe. E gjeta, Ha, Hajde. Feriz Zekulli. bash. Feriz Zekulli. Qa thashë lule që dhe janë në zemër, ja. E, ju mroftë, aj zot, juve ju A mroftë. mund e këto me marrit Po pak? të pak. Ja nuk muj me rrit as to, vëlla. Se more erë te? Ja, vje kesën e rrite. Kjo nuk o ka shë mirë më rrit. More s'pe një erë te pak e tu, e lule, dola ta në gjithë. Që ja u ofroj, pak ja u zumi roti. Po, po, Feriz Zekolli, basketbolist, e sigurt jam. Ona në është mroftë, aj zot. Bure Batovci është. Kë big përdhel që ke. Mos ja qa për për në Feriz Zekolli. Pa bre, krypja këput. Po garant e ka diçka se dy t'jetë vështres. Me se bari. Garant kush e re ka. Hajde shkoj me tjetrin. Next, next u banëm hë. E që kë mujë që me ditë kush është. Hajde në nështë. Hajde, që, që pjalori pa dis. A, i mera dia si e të njëfta? Jo, unë jam të e njëftë, po bashkë po më interesën të jap e një. Zuzi, more? Zuzi me Po, zë si Zuzi, lumja. e, Zuzi, deri e pa. Zuzi, sa këna rritë atar buxhetin lun? Së, Lul, a ja së lumë ata, bravo i, bravo. Në fund, më në fund, një keni gjithë. Gjetëm. Tjetrën, ku kështë tash më zeva. E që të dyja kush janë? Ja, ja, lul. Heq, Heq na neve dyja, se neve në tamam puna mos benzoj veten. Ja, ja, lul. Mos e shagaret. Kojna kom bo se të herë speca që që ja borit në dërë kësaj. Le, le më të vajgore, që tjetër. Qete. E, E, ajde, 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 që kja mujë me ditë kush është kja. Hajde. U, Maria Kere? Se të thonë e ri, Maraja Keri. Po qa jem, po duke se Maria Kere më rate. Lul veç një ndim të vogël, a është e huja e jonja. E, jonja. Sa është kjo Maraja Keri Amerikan, është e qyqe. A po thua, Qy, unë e penxo për emri s'po më kujtohet bre. kesha një mu pas po Menano, di. menano. Kesha një mu e pas po di qa po menon. O, kjo bre, rat kaceri që kam emrin. Violeta rat kaceri. Violeta. 100%. Violeta rat kaceri. Që kjo? Kukaj është ajo, jo, më ratë këciri, Violeta. Rat kaceri kukaj, qa djere me si të rëna jam bjemna për ditë për që ta unë në gjëmë si Violet Kukaj rat kaceri. Ama nuk është fatkeqësisht se nuk është. Kush nuk është? E më las miri e bro, hasa që kja. As lyre. As lëri mu e tra miris. Kjo është Shyret Azizaj, këngëtare. Kush? Shyret Azizaj. Është këngëtare. Që kena dorës me në Prizren. Po, e vetë. Kjo kënon në për dasma, zakonisht, ka dhe konkretat e kështu me radhë. Hajde mu shi me ditë kush është që kë? Jo, caravesi kes. Lula, më është më një mu veç pak diçka. Qa më di mu? Me qa merret kë? Unë e di më na dia ma thuaj për një, që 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 shkesë, se sa ashtu si bo baj vetë. Erë marrë fejzullohej luel. Djeli Sabris. Sa është më erë mali, më së Qa kje, më që ja flok. Na bon veç marrë flok, flok, Thuaj, më- flok, flok kam të tonë, mëri po shuj. që As tham një të- joni aj huj. Joni, joni. Erë moli vetë, mos gjelozo më na di se që të pike që dhjova dhone. Djoli zenit që po kënan. Uuu, Që është të rëmë rëndë pjanë jetishët a? Vet. Mentar jetishit. Kërkas jeni. Mentar jetishit shikoj. Pasha zëte. Shkëlzem jetishi, o. Ha, qaj, qaj. Zeni. O kërkas jeni, kërkas jeni, hiq kërkas. Unë e di kush është, Albrim Llavceva, vetë që këtë juli Albrim Llavceva të najtë që kënën, Kondukteri autobusave? jo e more, a që kënën kësëven, shuj, shuj, Albrim Ma Llavceva. keni muri. O, Ballni, ballni, Nuk ka këngëtor që se këta kësë, lese veç ma ke hup kejt. Ballni se Albrime, gjesti more. more i dashuri i gjenetës. E që një fesa? Ata ma, Gjesti i përdherit. Ka kam për Me shtat. flok pembe. Ka kam për shtat. qa po na i qetë këta fare? Qysh me flok pembe këtë zeza më i paska. Po më përdheri ka të pembe, e keni pa. E valla që ta ma ke hup se e kësha në gjëtë. Për që së është termonin 5 vënë shapëria. Ku? Hajde që ta ape njëni. Po, maj. Uuu, pe. Unë e penja. Kush është më na di bre? A penja ti? Kjo është ajo. Që kënën kongë veç për vitri, kjo bre në kanë kësim programet vitit. Gjyle Caloku. Po vetë që aje po më dëkis tu Gjyle kaka. Caloku. Flok, pjanë gjë ka që reli ka Gjyle Caloku vetë. Bëna laf në nësh, bëna se na knoqe. Qa kjo e lule që s'po na lemëri se kjo pe atë qëllon që gjyla, vetë të gjyla, më na di. Kjo këngëtare, po, po gjyla qalaku kur hiq. Ja, po. Se moj Dy, korë ma që heq. Në sytë i ka gjysh ik. Stefa, more? Kush po sefa? Qa, ke ko vllaznjet atë bite sefe sa? Ja, si ka vlla vllaznik, jo. Pa Po shfa. dhe ke sefa ka ka. Ik Fani, më Rovena, shfas. Stefa, jo Sefa. A Stefa? Stefa. Aha, aha. Gjithë ku menu që është motrë e këtyne vle, bite sefës. E që ke kosha? U, këto ka maj me gjetë. Hajde, di. Qërja kullën e Eiffelit për mas që janë Francë në Paris, kjo është Macroni, kryeministri i Francës. Vet. Që? Vet. Qëre e stuba më na di. Po, po, Që stubën kë ko për mas, vet tu ka ka që ke po, po, e Pa, Macroni. pa, çaj tu kaka, çaj tu Po, kaka. dhe lual që shaj tu ka ka Kryeministri i vet. Francës emrin s'pja di, po makaroni mbi emrin e ka. Qyr, ja shpageta na nësh. Jeshë valla tu ka ka më na di. Ja, shumë. a. Ja shpageta na nësh. Po çfarë të more? Alaudin Hamite. Që e boni përdherin kërsh. Që kë që hangër me Milaimin atë nata, Na që ke Që kërshë. ky vetësh. Që s'pa na vjen, mene me atë. që shpënaj që televizori ndryshe, interesant. Nejse shkoj Alaudini next. Hajde tash apinini që të këngëton. Ju kallzova që këngëton. Hajde mushë me ditë kusha. Çfarë këngëtori, më kë? U, po. Kush është ri? Lula, tha këngëtore, oj do. Po këngëton. Po Ta ti- nimova pak, ja u nimova. Më fali me nërë, tingull e trent. Vetë ki këngëtore tingull e trent. Ja, për i trend, po do këtë, po s'është qaj tingull i trend. Pa sa është Lula, po, ma merë me Jo, nërë. jo, veç që, veç që kanë hup lula se kësa këngëtorën, dy tre herë kum po ka hinë xhami. Jo, Lula, s'kem edhe ky po ma merë me një heq, ky po fshika se pa... Bile qa ditë kërë ka bo që të foto ka lëzojt, ka pa të dhimt kryt e pa të liu në shami. Se pa e Lula, qa ki që po kësen? Ja, pa, Ky e pa, të kryt, lërë, dhon, po. jo në smut pa qef. Fero, Fero, Kush e ke Ferrari që po thot, ma i ke Ferrari? Fero, Fero, këngëtori Fero. Ish këngëtori Fero, se tash e kalon. A vden që Ku? po marr tash u bu, po më mbajnë. Po, dhe unë e kom po ka hinë xhami se T'ja ma pe hupe. njerë me ra di që po ka zoh, shë po e luajnë. Ma Mos na këngëtori pështill. Hajde, kush është ky Next. bukurosh? A jetë në gjërë, mëri. Vallohe, bre, mu po m'duket. Që atje të pazori shet kjo dhe farë. Të jeshë është të farë që është. Që kjo? Më të shuaj po m'duket. A është e jo një huja lul, veç të di. Shqiptar është, po s'është e Kosovës. Po të shuaj. Jennifer Lopez. Vetë. Qysh? Jennifer Lopez në vetë. O, na nësh! A m'nive që thash? Po jo, një është e na ngojna këtë, ngojna kurse Jennifer Unë e Lopez. thash është shqiptar, po s'është e Kosovës. Pse nuk është Jennifer Lopez e shqiptara? E, ja, malazez është. Ha shta zëte, më ra di mu dhe po m'duket që atje në bo të shuaj kjo do pantolla mi pa Britney Spears! Vetë që aja. Britney Spears dhëmë pjangja. Jo, ore Nicolas Cage. Jo, kjo është këngëtore me e vjetër kjo. Ha. Samantha Fox. Bash valloj. Samantha Vesh Fox. pak i pas ka myll flek se sa mund ta vet. Kush e mon men, më ti ka knu kjo kur ja pat nisë atëherë kë David Bowie, e, kë... Që se ka pas emrin kë... Prit në sekundë, ha? Bon Jovi e do fat Qa? që si që ja pat nisë, për qatë ku ja pat nisë edhe kjo, di më rone. Po, Me vetë ngjyrën e pas Stop, ka stop, ndërru. se te prutë se nuk keni të e ditë. Olta Gixhari. Qeta, kur o bo më jërë ta kështu, a? Olta me Milaimin që po japin asi farë. Ha, Hajde edhe një të fundet e kemi. Ha, hajde. ha, hajde, çka. Hajde prit një sekond të gjoj një fotografi pak ma. A vjen? Një, dy, a jeni gati? Po, po. Gati! Edhe që do të fundën e keni, se Hajde s'keni edhe ma. të ty be. Hajde. Hajde ne? Ah, Ai. Ja, qëto e, na keni mu fort. U, po. Veç një pyetje ka më së gut me sharruse e fundit. E fundit është, s'ka ma. A kënën? Kënën ka herë për tekat. Eh, a pe di? Per di thuje më radi kopja. Malsori që e kanë që e kënën atë kongën Krehuni, pa kreh mos rrini. Qysh më e krehuni, kthehuni, thot, kthehuni. Ju pret Kush më i kuzi, kthehuni? koja, ju qini që e këmë radi, qysh krehuni, malsori që të konga këna. Krehuni, ju lutem, pa kreh mos rrini. E di më unë kongën vetë Po kom je një pa, herë. ja pas ke qi tekstin vetë vëlla se ja, po malsori është, po qysh të tekstin se ka. Mos ja fut pa ushan më A radi. ke malsori, e si lumë A që ja to se është du e ma di. lual. Po, A e këna të zirë bile një kaftjall. More me lajm zeka ju vrafta. Më lem zeza po ta peninen. Kur, kur, kur ma i ri. Ko qysh me me lem Qa ko ma, zeza. ma i ri, Milaim, ja. Jo, gjithë që është të plaku kun. Prit një se ka dhe një surprise për fund. Mu ishi me ditë. Që kë kush është? Inshallah po na shtyhet bilet naj sena të po e jena se të së Që e qëlloni edhe për qëto, kene me fitu edhe drekën. Po shyqyr. Për se që ndra, qëlloni? motra jam. Motra jam ka që të hapi bëri sytë katër, që është të qili sytë. Hajde. U, ja, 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 ja. Me radi po përgjigj nana, atë fële me radi. Që e gjëbare? Lule, atë bën do dha një pyetje ata Po, baj. po. A lu futboll? Ka pas lujt një farë vakti, se tash jo. Tash nuk lumë. Tash pa lun. Unë Ja e di tash nuk kush. lun. Unë e di kush. Fadil Vëkre. Vet Fadil Vëkre, pasha që ta ma hëllë se ki, ja qëllova me radi që Fadil Vëkri, Fadil Po edhe Fadil nuk Vëkre, definitivisht Fadil Vëkre. Edhe s'ko hesh dreka, A është Na i joni bjen. ai huji? qa ko mëre që u, u çka ka dha, kë, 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 A është i joni ai huji, mare? kë. Syat se fënë ishte. Jo, A ne Fadil Vëkre. Mos qysh ma i joni, thu jemi. Motranu e Po, po, dallë. E baj, pa peshe që u bo dallë. Karshiet, Allah i le Fadil Vokra. vet Fadil Fadil Vëkre. Vet, që? Që më radi? O, kjo është baskia jam, heja hongë shahunën. Dhe që unë kështu këto, bo dallë. Alla për lëke këna po e, ju kërkoj folën është të këna të pru pak për qarës, pa të se na kanë plas për i vetë. E më qyqe, na keshëm me ata na vetëm bënëm hërë këtë. Që që vje kësoj mirë, qa kjo e luan? U knaq, Që u qëri? E dini që as edhe një pitol këtë vogël nuk e keni fituar. Ku, ku, Ja, ja, më sakë, më sakë, pa ka fjallë, më Ma sakë, i po e le në. morë luan. As një nuk e keni dit, as një dëbim. Se te kishit dit bile një, thot njeri. Qysh mori që këna ditë, Cëllën e dit? Krejt. Jo, as një. ke ma më të verote ai. Cëllë. Jesu ka. Ai, qyqet, na i Ej, A ko? more, more, do të mjua. Ma mo, pse më i more, na i këna bo dhe vjetë, hajde na s'pinjevshëm. Po, ty e be. Pa ta më i Jo, këri, jo, me tash- fakulteta, me profesione, VIP, po jo thëjnë. Po vjen Po, me në VIP. me thonë. Ej, Oh. gëknina. Ju që jeni ma djetra, o dasht mi njoft. Se do mas Mamut Feratin, ë, kush ke tjetër kush aty, Vedatin e Stupcave. Mori qysh, mo që ku po na krasa neve me ta na jena gjenerata ma hershme na, na mundëm i gjef lujq gra Na kuqin. e ma bazin, u dasht me Na im njoft. frashë, na im Jo, na abozin, bazin se na jena frashë. kues, na im frashë, Skenderbeun, Luiz Gurakuqin e përmena dy herë e Po, fshihen po, janë, çto heqe Qa çto. është, në, ha? Ge që si part vjetër, jem ta trit. Ku dina na me që Po që ti që me ta qëllim na falkos i lorë qite. tash, e pe, veç Edhe u për- duhet na i bën vet tipit vjetër në fillim, jo tipit tri edhe me rrymë shkon se ma bën në mbrëmë në kabllën ja poshtë ka mushe. Plus, Ai alon shitje së dal. Pa shfal, dy e s'ka me na mësu me milis pizza, me do që si fash pjerës. Zemrën e prishtë kokë. Jo, nëse kam zemrën e prish, veç dashta me ju kallzu dhe me ju thonë që mos keshni me tjerë. Ha, Se ata aty në përdherë që pi thotë Rifa, pa. që ta të rritit që nuk i detën, patën shumë drejt. Se ata janë rrit jashtë, janë rrit në mërgim. Ku me njoft ata? Qysh me rrit jashtë pa, ai mrena ata në hera, Jo, kështu në televizora. ata me himrana hin, po ata mësojnë për njerëz të huj. Po, valla, Nuk mëson, se. ai Gjermani s'ta mëson ato për Ty dhe mire ka Skënderbeun. lule se e pa ta lexu nërë se janë konë halo gazetat të Po. Një farë artikulli e pa ta lexu, Ha. e kam bo një test në Afrikë me këta politikanët e kombeve të bashkume. Që? Kombeve të bashkuara, po. Kombeve të bashkume, që aja, Kombeve, Po. hajde. kështu, pa të kombë të bashkume. Po. Edhe e kanë qitë fotografinë e Kofi Annanit, shumica e tanketunve kanë shkuar futbolleri Kamerunit. E, po tane. Madeleine Albright kanë thonë aktore e Hollywoodit, pa Që? da menane. Po tane. Bill Clinton cowboy filma western, Që? mos të emnit, se një me emnit habit. Po, valla. Çka u merrt mërzi pak? Çka merrt mërzi pak? Pej Rovena Stefës. Pse merrt mërzi prej sana? Po, maj. Se Zahir Pajaziti ki shqiptaria e një Zahir Pajazitit. Po, një shqiptaria para vena u rrit në dorës, mëri, po Ja, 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 ka dal, ka dal, se ajo di kemi thonë drenushës, e ke ik prapanicën një shku në Suedi po jeton, e unë e pi paguj taksat e shtetit tënë. Kur ti paguj taksat e Kosovës, dosh mi njoft edhe luftarët e Kosovës. E ti qa po thu tash Rovena me regjistruar një shkollë të mesme private Jo, për mre, s'ka nevoja, jam i dis Prishtine jeton. Ua, Zahir tjera, Pajazitin be. e kon hun si del. Si del e ka për mendore Zahir Pajazitit. E mos me njoft, është marre për ta. Është marre edhe turpi i botës për ta. Lue, s'ka Se po ja. thot po jetoj në Prishtinë, po i paguaj në taksat e Kosovës. Kur ti paguash taksat e Kosovës, njifi edhe Po, gjysa luftarët jam e do. të shet ato e me radi po heq. Unë nuk jam me ty. Jo, unë jam me Jo, vetveten. vetën e lue s'ka Unë jam me jam. vetveten Jo, edhe kam vetën. shumë drejt edhe. Njerëz shkruani në komente a kam as kam drejt. Ko, ko, Ma i vonë orë në Prishtinë, ma... Mati, mati është Ai në gjeti Prishtinë, për mendore të Tiranës, ai qiqe. Një, Hyshin një. një. Qa Ka ki në përmendore emrin e Tiranë? zemra, di. Skënderbeun, qa po di unë e Skënder, me Skënder e njohin tonë, po do tjera që ma po është ma të vogla. Edhe Zahir Parazitin e njohin tonë. Po, ti, Tanë bre, ma, di bota. mira kole. E, edhe ajo tjetra. Adem Demashin, bre. O, Valla, që ke ma demin barkën, ma ka plasë. A, jo, s'ka jam. Qa tu Tjetër kesh jam, tash, se nuk di janë cilla hiç se mirë. njofte. Lela, se di cilla se njofte. Nuk janë mirë Apo, ato. hajde, ok, ato ja uzon shembull pak për keq, se kur t'i ngojmë familjarët e tyne atje jashtë, kur t'i ngojnë lajmet, duhet pak mja u sqaru këtyne. Po na shta u dalë në lojme Adem Demaçi, po se kanë qitë pota, na e bashkë atëri ka këqyr lojmet, a s'ka faj se kanë jot. Po, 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 Ka drejt, po. ka drejt. Unë po tham, këta fëmijën e jashtet, që ta përdherave të jashtet, Ta tepër pa folën shqip, më këta- më këta krejt jashtë janë. Këta krejt arsyetohen që nuk i njohin. Po, po, Krejt po, po. Ta arsyetohen. kanë kry shkollën, për shembull, Suedi, Suedisht. Normal. Ku ka kallëzu ajo, ku ka kallëzu në Suedi për Adem Demaçi, po Jo. ja. Allah, s'ti ka kallëzu as në ta. As Suedia, as Italia, as Gjermania, as kur, kur heq, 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 heq. Po, Po mu merr Tirana prej kësaj që po thotë unë e paguaj taksat Kosovës, e mos më njohti luftëtar pik e pik të Kosovës, edhe e ka për mendorën, se mos të kish pas. Hajde se s'po nje se vëllai kur një se vas na po. Lutna. Unë ju përshëndes, jo, dyja hanë edhe pak me zveti, kalushi mirë, as Se mëngjes, as drek s'keni pi mije. A, po, Hajde po, u pafshëm, po, mësoni, që dolëm mësoni na- njerëzit. Ajtë me na hoj na që bo pa, Na po është atje, ajtë hoj, lyë që s'ka bo pa. më na që bo pa, ko po është me E stallot. porositëm kaj pizza aty në kanak. Po, me sa hyra. E, Ta po hajri bo zë dy dakika allaj avulli shkon. Me pershu, apo të pershuta të shtëpisë. Allah, e të shpisë i Me në të banesës, ishin dolë të banesës, shumë ma Kuar mira. mare, e. Se e shtëpisë u bo bajat. Qa jetu thonë e me na di bajat. Një pizë të banesës, a pe den. Jo, me një të shpisë të banesës nuk më hongër kërqu dhe të ecin shpisë me në meta. këpur dhe livore të banonës edhe me kësi Oh. kastraveca. Jo, jo, s'kam se pas tani, që bo pa, që bo pa, mi qëtë me mollë dhe me kaj mak Që bo shpitit. pa, që Me na bo dy pa. në po që na po ikun shpe. Qu, mali, qu se beca u tranu ka me të Jo, jo, vallah. Quaj qyqe. Oj, ka kom pi hërë, banëm të kjo Për lulje. kak na pi edhe në, s'po më pënojnë. Dhe japi pak, se hërje na bo me lulen. Qysh s'mojtën bile do kafja me nxjerr dhe në një kap. Përshëndetje i do të krejt miqve, mikeshave, krejt juve që po na përcillni, po na këshirni, po na nëroni, po na respektoni, Zoti ju nëroftë, ju respektoftë tonëve. Shumë faleminderit që jeni me neve çdo mbrëmje, mendës po pritni me na po. Unë ai do dhe kisha pos një lutje ju që se keni bo kanalin e bashkisë subscribe, se vallah edhe nuk po di qysh me i thonë se po keshën krejt ka herëri pas po din, po pa shkëll. Bënë subscribe kanalin e bashkisë në Youtube, e qa të lësh ka jam i keni tana senet që na për çdo natë kena me qitë pe juve. Me radi. Hajde bre një mama pak lyçka se te edhe që po As kur nuk din me vazhdu mos janë nës Hajde vetë. bre lyçka që ma një mund. Përshëndetje. Ju përshëndesën në emën temën Miradia, bashkë me Rifen, e, i bashkanxit në edhe në urimet të sajna Zoti ju pofte ju nërofte ju rujt, e ju falenderoj shumë që po na bëni subscribe juve që e keni bo, e ju që se keni bo, Allah hile bëne subscribe se pa porë është me bo, nësa ma kallabllak më bo ma mirë është edhe shembull i kisha lut juve që e keni Facebook. Muni edhe me shpërndo, në i video që ju pëlqen, që ju lën përshtypje ma fort, me shpërndo në Facebook e shohin shesnia ju, dikush që s'na ka po, e dikush e dini që është shkar numri të rrit, doshi me na nimu, e me na respektu, e që është edhe kur nuk din vet, mos janë nis me gjithë, e më më thirr mu se ty i bën pa di qa me thonë. Lyçka, ma, që janë edhe një dy fjollë. Hajt, Edhe një herë kredi ju përshëndetje, jara bilole mi që po na nëroni, ju nërëft Allahi me të të mira që keni. Mos harroni në kanalin e YouTube-s me shkue, me preke, me klikue, me bo subscribe. aty të rreth. Edhe na shëni neve, Në Gjermani pi thëgjnë abaniren. edhe abonieren bane lyçka, më haq Qaj tash. subscribe anglisht, gjermanisht është abaniren, se e di që edhe diaspora në këqyrin atje në Gjermani, në Zvicër, Austri, Suedi, Danimark, Finland, Norvegji, Umorik, Respekt krejt të diasporës. në kontinentet të renë. Së lomë valloj për neve. Faleminderit shumë e Zoti ju rujt ku do që jeni. Amin o Allah. Thank you.